Detajet të reja janë mësuar nga shpërthimi me lëndë plasëse në banesën e Ylli i Zallës në fshatin Zallë të Fushkrujës. Përveç dëmtimeve në banesë, nga shpërthimi është djegur edhe një automjet. Sipas informacioneve të siguruara nga burime policore, shpërthimi ka ndodhur në orët e vona të mbrëmjes së të shtunës, ndërsa policia është njoftuar për ngjarjen vetëm paraditën e kësaj të diele. Njoftimi është bërë nga bashkëshortja e Ylli i Zallës, e cila mësohet se në momentin kur ka kontaktuar policin, ndodhej në Itali. Një element që vështirëson hetimet është mungesa e kamerave të sigurisë në vendin ku ndodhi shpërthimi. Përpasoj, hetuesit nuk disponojnë pamje që mund të tregojnë momentin e vendosjes së lëndës plasëse apo personin që mund ta ketë vendosur atë. Grupi hetimor po shqyrton disa pista për të përcaktuar autorsinë dhe motivin e ngjarjes. Sipas burimeve policore, një prej varianteve që po verifikohet është edhe mundësia që ngjarja të jetë skenuar nga vetë Ylli Zalla. Sipas të njëjtave burime, bashkëshortja e Zallës fillimisht ka deklaruar se krahas shpërthimit ishte gjetur edhe një letër me përmbajtje kërcënuese. Më pas mësohet se ajo është tërhequr nga ky pretendim. Hetuesit nuk përjashtojnë gjithashtu mundësinë që Zalla të jetë larguar në mënyrë të palishme nga Shqipëria. Në kuadër të pistës së skenimit, po verifikohet edhe hipoteza nëse ngjarja mund të jetë përdorur për të krijuar pretendimin e një rreziku ndaj jetës së tij, me synim kërkimin e azilit jashtë vendit. Ylli Zalla rezulton në kërkim që prej nëntorit 2025, por në banesën e tij u zbulua një arsenal armësh gjatë hetimeve të zhvilluara pas atentatit në Rinas, ku vran Gilman Dodani dhe Muçi Shaljani. Emri i tij ka dalë në hetime si i dyshuar për bashkëpunim në lidhje me atentatin, ndërsa përgjegjësitë për ngjarjen mbeten objekt i hetimeve. Më 20 shkurt 2026, policia zbuloi një tjetër arsenal armësh në fshatin Zallë, për cilin dyshohej se i përkiste 49 vjeçarit. Hetimet për shpërthimin vijojnë, ndërsa pritet që veprimet e mëtejshme të përcaktojnë nëse banesa e Zallës është sulmuar nga persona të tjerë apo nëse qëndron pista e skenimit që po verifikohet nga autoritetet.